Debati që ka përfshirë kohët të fundit arsimin e lartë nuk është shuar edhe pas marrjes së pagesave nga ana e pedagogëve të Universitetit të Tiranës. Ministri i Arsimit Lindita Nikolla ishte thyrë në komision nga opozita për të dhënë shpjegime lidhur me çështjet dhe problemet e arsimit të lartë. Ministria u pyet për vonesën në nxjerrjen e akteve nënligjore të ligjit të arsimit të lartë, të cilat kanë shkaktuar probleme me funksionimin e universiteteve. Shqetësimet e tjera të ngritura ishin fondet mbi arsimin, kriteret e zgjedhjes së anëtarëve të bordit, statusi i personelit akademik. Ministria e Arsimit auditon së paku një herë në 3 vjet përdorimin e fondeve publike në institucionet e arsimit të lartë. Po fondet e grumbulluara nga studentët, nga tarifat, si monitorohet ky fond? Ministra Nikolla pohoi se debati në arsimin e lartë ka ardhur pikërisht nga reforma që qeveria ka ndërmarrë, ndërsa foli për arritjet në arsim. Ajo premtoi rritje të buxhetit për arsimin e lartë. Jemi përpjekur për ndryshuar syrish nga këto probleme. Nuk është vetëm ligji që bën të mundur, por janë një sër reformash dhe masash tjera që besoj na kanë sjellur sot në këtë debat. Për të folur për akreditimin britanik, për të folur për financimin, për të folur për kërkime shkencore në nivellet dhe standardet bashkohore. Kryetarja e Komisionit Albana Vokshi është përplasur me Ministër Nikolla, ndërkohë deputetja socialiste Vilma Bello ka dalë mbrojtje të ministres. Unë nuk di se sa kanë shkuar para drejtësisë, ata që në ligjin e shfuqizuar 2015-ës, kishin pa miratuar rreth 40% e akteve nënligjore dhe nuk e di se sa shkuan ata para drejtësisë. Kemi dëgjuar me ministrën, jo me kryetarin e komisionit, sa për t'ju treguar procedurat, me që na kërkuat etik në fillim të kësaj mbledhje. Jo, nuk është shkelur ligji. Nuk është shkelur ligji. Nëse ju gjikoni që është shkelur ligji, drejtohuni organeve drejtësisë dhe unë përgjigjem në çonin në Kopertburgut, edhe mbylleni këtë histori dhe vazhdojmë me debatin për universitetin.